Zyqëritar, nuk e kam replik, e kam diskutim. Dhe s'kam replik, sepse paraforcit nuk meritan replik. Kam diskutim, sepse zonja Topalli, një pro, një kundër, folën dy ande, do flasi edhe një këtë e për. Të më vazhdojnë, hilë të. Kam diskutim, sepse sot më shumë se sa në një ditë zakonshme, meritojnë të dëgjojnë ata që na ndjekin, dhe që në fillim dua të them se fjalët e mia sot i drejtohen në mënyrë të veçantë atyre që ju ndjekin. Kur i dëgjoj të flisni për rregullore, ndërkohë që qyshdit e parë të eksperiencës si me këtu në këtë salë, jam dëshmitar se kaleroni mbi rregulloren në çdo seancë, është vërtet edhe një herë tjetër rasti për të bërë një pyetje. Si ka mundësi që shqiptarët vazhdoni t'i merrni për bullolli? Si ka mundësi që vazhdoni të besoni se shqiptarët mund t'ju besojnë sa herë që merrni këtu fjalën dhe flisni nga pozita e dikujt që sapo ka rënë nga qielli? Nga pozita e dikujt që nuk ka qenë këtu, në këtë parlament, kur ky parlament u bë jo vetëm pengesa e madhe, serioze e opozitës për të luajtur rolin e vetë, por dhe gazi i botës është i vetmi rast në historinë e integrimit në Bashkimin Evropian që një parlament futet në një progres raport si një institucion problematik, dhe është i vetmi rast në historinë e integrimit evropian që drejtuesi i një parlamenti me emër dhe me mbiemër bëhet personazh i një progres raporti si instrument i shumicës për të shkelur pakicën. Dhe është rasti juaj, sepse nuk keni rënë nga qielli, thjesht keni rënë nga pushteti. Keni rënë nga pushteti dhe keni rënë jo përpara 20 vjetësh, por përpara pak muajsh. Dhe keni lënë pas një të tillë rrëmuj në Shqipëri që dukeni akoma më qesharak se sa çdo të dukej në fakt gjithkush që më njëherë sapo e largojnë me votë nga pushteti fillon dhe kërkon llogari, kur na kërkoni ne llogari për të gjitha gjërat që i keni bërë ju. Dhe për më tepër akoma, kur fyeni inteligjencën e këtij populli duke i thënë çoj se erdhi ora të bësh atë që bëre o popull atëherë kur u ngrite për të shëmbur një regjim. Atëherë Përgjigjen, lutem me qetësi,
e keni marrë të plot në 23 qershor dhe sa më shumë të vononi ta lexoni atë përgjigje, aq më të fort do ta merrni përgjigjen kur të vi rradha tjetër. Sot këtu ngritet një alibi sikur kjo që po ndodh, që nuk është absolutisht e pa paralajmëruar, por është rezultat i drejtë për drejtë i asaj që ka ndodhur në këtë sallë, kur është shkelur pikrisht rregulloria për cilën ju flisni dhe janë shkelur pikrisht ato liri dhe drejta cilat keni marrë përsipër ti mbroni, thoni se është hakmarrje. Dhe si gjithmonë nxirrni këtu letra i tundni pa lexuar dhe pa ja lexuar njerëzve. Tani, dy gjëra kam unë për këtë. E para, ndër ata që janë marrë me politikë në të vënd, besoj që jam njeriu më i hetuar në Shqipëri. Keni ngritur 3 apo 4, se asë nuk më kujtohen më sa ishin, komisione hetimore posaçërisht për personin tim. Asë për çështje, asë për fenomene, asë për probleme, asë për skandale, për personin tim. Dhe mbi çfarë i keni ngritur? Mbi të njëjtin instrument në cilin keni vepruar 20 e kusur vite. Instrumentin që ai që ju ka keq udhëhequr 20 e kusur vite e ka marrë në shkollën e Partisë Punës. Në shkollën e Partisë Punës instrumenti ishte ai i gjithë shkollës komuniste, ku ngri një shpifje, bëhe shpifjen potrisht fakt, mbjet shpifje ndërto një akuz, mbjet akuz ngri një gjyq, me atë gjyq pushkato dërno sygjynos. Ky është instrumenti që nga Partia e Punës e morët në Partinë Demokratike. E morët në Partinë Demokratike në përmjet egzaktësisht shërptorëve të Partisë Punës. Folët për vullnetarët e nxehtë dhe unë dua thjesht them se fizikisht këtu ka një vullnetar të Enverit vetëm dhe nuk është në këtë krah, është në këtë krah. Vullnetar i Enverit. Sa po erdhi? Me... Përndet. Ashtu si kunde, nuk është në këtë krah, po është në këtë krah edhe një që sot vërtet do na vitën e pozitë vështirë, po da kishim akoma në këtë krah. E keni pak më mbrapa. Po pa dyshim që dy këta s'vlejnë asgjë, sepse ju keni mes jush karikaturën e gjallë të Enverit. E keni mes jush. Nuk është Enveri, është karikatura e tij. Jo, tani po shef telefonin. Dhe një po shef telefonin. Se kush rinde si gjunaf, mbrapa mureve... Ju lutem qetësi. Se kush rinde si gjunaf mbrapa mureve, nuk e di.
di kush rinde si gjunaf në majtë varkës, këta e di. Mbrapa mureve nuk e di. Dhe kjo histori ka vazhduar shumë gjatë dhe është historia dhimshme e transformimit lëvizjes antikomuniste në partin e marrë në kontrol nga më i keqi i komunistëve, që e thot Vaclav Havel i unë, që është komunisti antikomunist. Nuk ka më keq. Komunist antikomunist, do me thënë, ke hatan mbi kokë. Këtë hata popullit shqiptar e zgjidhi, tani e keni mbi kokë ju. Unë ju lutem deputetët bëjnë gati për votimin. Pra, po, ajo që dua t'ju them e dyta, konkretisht është, mirë deri në shtator, po mbas shtatorit, tetori, nëndori, dhjetori, janari, shkurti, kjo zonja që si pas jush, paska qënë e kërcnuar atëhere kur unë isha kryetari opozitës. Pse nuk kërkoj hetimin si pas ligjit? Sepse në atë letër, ja kam thënë shumë qartë, duhet prisni që unë jem subjekt i deklarimit, sepse nuk isha subjekt i deklarimit, dhe me hetoni. Dhe mirë nuk e bëri deri më sot. Dhe për zonjën, unë personalisht s'kam asgjë në asnjë mënyrë, madje deri ditën e fundit, kam qënë në bashkëpunim institucional. Ka vetëm një problem që ja krijuat ju zonjës, sepse ajo korespondencë është e institucionit, nuk është e Partisë Demokratike. Dhe si është e mundur që ajo korespondencë shfaqet sot këtu dhe shfaqet nga Partia Demokratike? Megjithatë, unë po ja u përsëris. Jam njeriu më i jetuar në Shqipëri, jam gati të nënshtrohem çdo lloj hetimi, sepse kam besuar gjithmonë dhe vazhdoj të besoj që pavarësisht se instrumenti i trashëguar nga Partia e Punës, që e ka mbajt peng Partinë Demokratike dhe vazhdoj të mbajt peng sot, por që ka mbajt peng Shqipërinë dhe jo pak kohë, po shumë, 20 vjet, nuk ka asë një gjas që të cënoj integritetin tim. Siç nuk e ka cënuar dot për para, nuk do të cënoj dot asë sot, asë nesër, asë kur. Po ajo që ka cënuar dhe vazhdo në cënoj është populli shqiptar, është kultura e bashkëtesës këti populli, është edukata elementare që çdo prind i jep fëmijës ti në çdo familje shqiptare, pavarësisht e majtë apo e djathtë, që këtu në këtë foltore, për mes këti instrumenti, ka 20 e kusur vite që goditet, duke ju dhënë fëmijëve të vendi shëmbullin më të ulët të komunikimit me tjetrin, shëmbullin më të ulët të raportit me të vërtetën dhe me gënjeshtrën, shëmbullin më të ulët të cilësisë së përfaqësimit të këtij populli. Përfitojeni se shumë e thjeshtë se çfarë u thot fëmijëve të këtij vendi. Çfarë u thot prindërit të këtij vendi, ky parlament, kur nga kjo foltore derdhet gjithë ai lumi i përjashtëm prej kaq shumë vitesh, fjalësh që nuk kanë lidhje me etikën, nuk kanë lidhje me edukatën,
nuk kanë lidhje me normat më elementare të mirësjelljes. Kanë lidhje vetëm me partinë e punës dhe jo me partinë e punës si e tërë në të rast, por me atë instrument partisë punës që shkallnoi raportin me të vërtetën në këtë vend dhe shkallnoi jetë njerëzit këtij vendi duke i futur në rrethin vicios. Shpif, shpif, shpif. Kthej shpifjet nga akuzë zyrtare. Nga akuzë zyrtare ngri një gjyq, nga gjyqi çoi njerëzit për pushkatime, në për dënime, në për syrgjinosje pa asnjë të vërtetë tjetër, përveç të vërtetës së një pushteti që nuk e pranonte, madje e përjashtonte egërsisht çdo alternativë të vetë. Dhe kjo është ajo që sot ju sjellë ju deri në të pikë. Sa ju thoni shqiptarëve do të protestojmë se nuk u bën legalizimet falas. Nuk u bën legalizimet falas. Ti fyeni shqiptarët në inteligjencën e tyre në këtë farë feje sa ti meni për aq bulloj që të besojnë se në 5 muaj duhet kjo qeveri kishte bërë atë që në 8 vjet ju kampionët e anarkisë në gjithë territorin dhe njerëzit e votuar në shumicë nga zonat informale të Tiranës jo nuk e bën. Jo e bën vetëm 5%, por e kthyet në një industri korrupsioni dhe përfitimesh aq paramendse sa që faktet, aq pak fakte, sa kanë dalë sot në dritë, do të mjaftonin që minimalisht të temë mos ta cekni më me gojë, minimalisht. Por mos thëmë asaj që duhet kërkonit ndjes lidhur me këtë temë, ku jeni përgjegjës jo për para shqiptare sot, jeni përgjegjës për para historisë këtë vëndi, sepse nuk zhbëhe më ato shkatrime. Gjithçka mund rekuperohet, por nuk rekuperohen më. Qindra e mija hektarë tokë buke, nuk rekuperohen më. Pasurit tëra, në plazhe, në qytete, në kodra, në fusha, pranë lumejve, e kështu me radhë, që nën udhëheqjen qorre Partisë Demokratike dhe të qeverisë Partisë Demokratike janë shkatruar një herë mirë. Thoni si ka mundësi që nuk u bë shëndetësia falas për pak muaj, ndërkohë që keni 23 vjet që u lidheni nga një mjek që vetëm për kapandin ku e sot sistemi shëndetësisë nuk duhet guxonte më. Ai dhe gjithë partia të flisin për shëndetësinë. Thoni që u rritën taksat. Po ne të tallemi. Kë merrni ju për budalla? Kujt u rritën taksat? Ju rritën taksat infermierëve? Ju rritën taksat mësuesve? Ju rritën taksat policëve? Ju rritën taksat mjekëve? Ju rritën taksat rrogtarëve? Kur të rritën taksat? Taksat ju e rritur juve, si shtë e rritur dhe neve. Taksat ju e rritur atyre që ju është thënë se ne do t'ja u rrisim taksat. Deputetët të bëjnë gati për votimin. E dëgjova instrumentin e Partisë Punës rastësisht aty te kafja e parlamentit se herë pas here del dhe vërtet te pengjeri aty të ngrihemi për doganat. Për cilat doganat të ngrihemi? Për doganat që sot i janë rikthyer popullit shqiptar. Për doganat që sot po arrin rezultate që përmbysin të gjithë grafikun
negativ të rënjes në humner të të ardhurat publike pikërisht për shkak doganave të tatimet të korruptuara, për cila dogana do ngrihet sot Shqipëria. Dhe ndërkohë, flisni ju që i latë Shqipërisë në fyt një lak borxhës 720 milion dollar, punësh dhe shërbimesh që nuk pranuat t'ja pagonit as kompanive dhe as një palët tret në këtë vend. Por, në fundit, ju keni një drejt. Keni një drejt, sepse në një vënd demokratik që funksionon normalisht, ka dy drejtësi. Ka një drejtësi politike që e bën populli me vot, dhe ajo drejtësi u bën 23 qershor, ka një drejtësi tjetër kushtetuse që e bën prokurorit dhe gjykatat. Dhe ju keni shumë drejt, sepse sot, zëdhënësit më të zjarë të kësaj marzie, që i thotë shqiptarëve nuk u bë kjo, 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 prandaj erdhi dita që të vini ju prapë në pushtet, nuk duhet ishin duke folur këtu. Duhet ishin duke folur për para prokurorit dhe për para gjukatës. Po, këtu keni drejtë. Këtu nuk keni fajtë. Sepse ndërkohë që ne kemi ardhur në qeveri, ju vazhdoni të kontroloni pushtetin qasë me pavarur të drejtësis me instrumentat e politikës suaj të bashkëfajsis me ata që i keni vendosur atje si gurshau, të cilve u keni marë garancin se nuk do t'ju prekin në gjitha të vite, dhe ndërko u keni lënë fush lirë për të bërë çfar duan me njerëz të thjesht. Kjo është e vërteta. Dhe për këtë arsye, unë them që ka ardhur koha që duke filluar nga 21 janari, në qoftë se që ju e keni për shumë zemër ta përmendni, të bijem dakord që një prokuror i pavarur, i huaj, të vi dhe drejtoj hetimin e çështjes. Dhe ka ardhur koha që në qoftë se ju e keni kaq për zemër luftën kundër korrupsionit, ta shtrim këtë praktik, që nuk është praktik ekskluzive shqiptare, e kanë bërë dhe vendet tjera, edhe më tej. Dhe pastaj, le të shikojmë çfarë rezultate do të nxjerrë një hetim real i bazuar jo mbi shpifjet, që ju i përsërisni pa pushim, por t'i kthyer në të vërteta botërisht njohura, dhe mbi to të ngrini akuza, dhe mbi to akuza pastaj të bëni gjyqe, por mbi prova dhe mbi fakte. Në qofë që jeni në opozit, s'keni absolutisht asgjë për të shërë, apo jo, kështë thonë ju, se unë të ndryshe. Unë të ndryshe. Edhe të ngutë të mafë, për të shkuar në një rrugë që është e drejta juaj, por që në fakt është shpreha më e qartë e të vërtetës se jeni të mërthyer nga dhimbjet mëdha për humbjen e atij pushteti, e keni ndërmarrë pikërisht për këtë, se keni shumë për të shehur. Jo të gjithë ju, por ata të cilët këtu janë më të zjarrtë. Dhe sigurisht masha e tyre, që të ka 23 vjet që tunë zjarrit, dhe që nuk ka dashur gati kur, as për Shqipërinë, as për shqiptarët, as për qytetarët, as për fshatarët, as për trinj, as për trejat, po ka dashur gati vetëm për një gjë të paktën, për ushtrimin e pushtetit ti stalinist, mbi Partinë Demokratike nuk diskutohet, po kjo është gjë që është puna juaj, po sa herë është dhënë mundësia
që të qeverisë këtë vend. Të paktën për këtë. Sot ka edhe më shumë arsye të bëj këtë që po bën. Ndërsa ne i kemi të gjitha arsyet për të bërë këtë që po bëjmë. Sepse nuk po bëjmë asgjë që nuk e kemi thënë, por thjesht dhe vetëm po bëjmë ditë pas dite atë për cilën jemi zotuar. Në fund, sigurisht, vendos populli dhe më shpejt se vonë do të vendosi edhe drejtësia. Atëherë elektronika bëhet gati, të hapet votimi me elektronik për prezencën. Nuk kam kohë për t'i marë parlamentit vetëm pak fjalë. Edhe një provë tjetër asaj që thash më parë. Përsëri instrumenti i Partisë Punës. Sulmoje kundërshtarin, shpif dhe mos harro që gjithmonë të fuzosh familjen bashkë me kundërshtarin në shënjestër. S'kam asgjë për të thënë për këtë, se jo vetëm se nuk e di fare kush ka qenë babai i parafolësve, po kushdo qoftë ka gjithë respektin tim, në qoftë gjallë jetë gjatë, në pasti kur i ndritë shpirti aty ku është, dhe letë shërbej shpirti i ti që të letësohet shpirti juaj. Tani, që ke qënë vullnetarje në verit, ke qënë. Që ke ngritur busin e në verit, por antimiting e ke ngritur. Nuk të dhe njëri faj për këto. I ri ke qënë, larkë ke qënë, Tiranë do e të vije, ke menduar se të erdi radha se këta tjere dikën me pëdën, dhe ngrit e bustin. Skepse më kthesh mua dhe në kthesh ne, për një gjë që e ke bërë, ashtu e ke menduar, krim nuk është, e ke ngritur në krah bustin, i ke dalë për Zotë, pastaj edhe ti, bashkë me tjerët, edhe ja ku jemi këtu. Kështu që unë nuk ta thash për të të thyrë, ta thash sepse na u tha puna vullnetarëve të mvejt, po Zotë Rode ishe në kafën e parlamentit pluralist, dhe i thash, vetëm kaq, një vullnetar të mvejt kemi këtu. Ti erdhe, ja ku e kemi thash. Se ti e, i vetëm vullnetar i mvejt këtu, për jetë vërtet. Vullnetar. Por, nuk mund të them tani që pse ke qenë vullnetar i mvejt, je i krahasueshëm me këtë që ke në krah që u ngrit në këmbë tani. Që flet për bllokun me kompetencat mëdha, që na fut gjithve në blok ne, ndërkohë që vetë nuk hyri dot që të shikon dhe që ne nuk ishim aty. Po, na fut tani post factum se që nuk bëri për të hyrë. Dhe këtë e dëshmon e shoqja e një udhëheqësit lartë komunist. Antar Byroja, s'po e përmend emrin për respekt, Vdigji shoqi, edhe gruaja e shkretë e kujtonë sot e gjithë ditën, thotë zia është të bëja. Të qaja burin apo të ngushloja Saliu. Se më iku buri, Saliu qande më shumë se ne gjithë. Tani, mos të ta them dhe emrin, se pastaj nga trojët më shumë biseda dhe dejt dalin dhe gjëra tjera. Edhe diçka tjetër, se sot është 20 shkurti, edhe në homash 20 shkurti, do them dhe diçka tjetër, për ato që feje, që janë për ato botrish njohëra, se kemi qenë, kamerat janë ndezur ato që fike ti 21 janar, më mrapa. Ku e kam takuar këtë zotrin, në atë takimin që përmendi, kam qenë me dy burrat ndritur që nuk janë, njëri s'është në Shqipëri,
ka marë aratin prej kohësh, tjetri është ndarë nga jeta, ka sënë të Beshinën dhe Adian Klosën. Dhe kë, e dini qarë tha, ju tha nuk mund flisni mitingu në Partisë Demokratike, se doni të nxirrni nga burgjet llumin e shoqërisë dhe keni dhe guximin i quajt burgosur politik. Kë, po. Dhe ka që vërtet është kjo, sa që, po, kishte dal rëndoja, dhe ka që vërtet është kjo, sa që, kur ne bëm peticionin kundër atit shpirtëror të këtij hetimit, RD-ja nuk e votoi. Ne thoshte ky nuk kemi gjë me shokun e ver, ky. Se s'po flas për shokun e Ramiz, se me Ramizin ishte online. Ne nuk kemi gjë me shokun e ver. Qetësi, se po e përfundon në replikën. Po. Dhe përfundon. Jo vetëm këtë. Po merrni intervistën e parë të zotris Qesh Genci, se Genci e di mirë Genci historin, a i dëshmonë se ti s'ke që fare. Dhe një intervistë tha, Enver Hoxha bëri gabime me aleancat që bëri në bas vite dhe 60, se deri në 60 ishte rregull. Kë. Prandaj, ta mbyllim me kaq. E mbaroj. Se ja kam thënë dhe më parë, një njeriu ndër ju që unë respektoj, ne kemi dy problemet ndryshme. Ne e kemi me enverizmin që ju e mbëllën në sistemi pluralist për mes fahecit këtu. Ju e keni me enverin e vdekur se ju mban pej këj gjalli karikatura ati. Tani, meni karikatura në ka edhe shkoni të këntoni ato që nuk këntohet shumë. Po këntohet ndryshe. Po. Këntohet duke mbajtu një raport tjetër me të vërtetën, tjetër me historinë, tjetër me gjeneralin tjetër dhe tjetër me Shqipërinë.